Parlamenti i Kosovës i kaloi sot përgjegjësinë Komisionit të Ligjeve për hartimin e propozimeve për reformën zgjedhore në Kosovë. Vendimi pasoi përfundimin e mandatit të një komisioni për këtë reformë i krijuar para 3 vjetësh. Parlamenti synon që brenda muajit shkurt të përmbyllet reforma zgjedhore para se të mbahen zgjedhjet parlamentare. Kryetari i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ismet Beqiri, tha se reforma nuk duhet të kurzojë domos mbajtjen e zgjedhjeve. Nuk mund të mbetemi peng të kësaj çështje në mënyrë që të arsyetohemi se s'po bëhet reforma dhe zgjedhjet po varen nga kjo reformë zgjedhore. Shkurt, Lidha Demokratike e Kosovës përkra punën e bërë të komisionit dhe jemi që me vendim të seancës ky material të dërgohet Komisionit për Legjislacion në mënyrë që të procedohet sa më shpejt dhe ta përmbyllim edhe këtë çështje. Ndërkaq Arsim Bajrami nga Partia Demokratike e Kosovës tha se kuadri ligjor duhet të jetë i përfunduar 6 muaj para mbajtjes së zgjedhjeve dhe se për reformën e zgjedhjeve të suksesshme duhet të përmbushur disa kushte. Të arrihet konsensusi në parlament dhe në nivelin e liderëve rreth reformës zgjedhore dhe ky konsensus të jetë sa më i madh. Ne si një mazhorancë do të jemi të hapur për ndërtimin e këtij konsensusi dhe do të prim ndërtimin e këtij konsensusi dhe insistojmë që në mënyrë të pashtyshme, gjatë muajit shkurt, të finalizohet projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për zgjedhje nacionale. Gjithashtu kërkojmë që të ketë kohë të mjaftueshme që partitë politike të adoptohen me këtë ligj zgjedhore. Pajtimi për reformën zgjedhore ishte pjesë e marrëveshjes së arritur ndërmjet udhëzimeve të Partisë Demokratike, Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Aleancës Kosovere, Hashim Thaçi, Isa Mustafa e Bezhet Pacolli, për të ikalimin e situatës politike në vend të krijuar pas vendimit të gjykatës kushtetuese se zgjedhja e Bezhet Pacollit në postin e presidentit në seancën e 22 shkurtit të vitit 2011 ishte jo kushtetuese. Marrëveshja ndërmjetësuara të botë nga ish ambasadori amerikan Christopher Dell çoi në zgjedhjen e presidentit të Kosovës Atifeti Yahyaga, dhe ajo përfshinte edhe pajtimin për ndryshimin kushtetutës dhe reformimin e sistemit zgjedhor. Për kryetarin e grupit parlamentar televizijës Vetëvendosje Visa Rymeri, debati rreth reformës shpërfaq synimin e subjekteve politike që duan ta shohin veten si pronar të sistemit zgjedhor. Pra, mënyra se si është vendosur së pari që të nisim një reformë zgjedhore, në një takim të tre prej udhëheqësve të partive politike në Kosovë, që kanë nënshkruar me ambasadorin amerikan një marrëveshje, tregon qartë se çfarë qëndrimi kanë këta persona që kanë nënshkruar marrëveshje për reformën, për sistemin zgjedhor. Pra këta mendojnë që këta pronsojnë sistemin zgjedhor. Edhe përgjithsisht mendojnë që partitë politike e pronsojnë sistemin zgjedhor. Për të bërë sistemin zgjedhor në hapësirë ku qytetari flet politikisht, po duan ta mbajnë sistemin zgjedhor në hapësirë ku këta mundën financiarisht të blejnë qytetarë. Një numër deputetësh u shpreh të rezervuar për fuqinë e parlamentit që të përmbyllë reformën zgjedhore, ndërsa kryetari i parlamentit Jakub Krasniqi shprehu dyshimin e mungesës së vullnetit të mjaftueshëm politik për këtë çështje. Unë dëshiroj që kjo reformë përmbyllet në kuvend, por unë nuk besoj që ky kuvend ka kapacitet me e bërë reformën në afatin e duhur dhe në afatin që i duhet Kosovës. Sidoqoftë, vendimi që Komisioni i Ligjeve të merret me këtë çështje u miratua me shumicë votash dhe sipas ligjeve në fuqi, viti 2014 është viti i zgjedhjeve për pushtetin qendror në Kosovë. Tashmë është thënë se ka një pajtim në shkallë të gjerë që ato të mbahen në fund të shtatorit të këtij viti dhe ritmi i reformës i propozuar në parlament duket se synon pikërisht këtë afat. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.